Sa e përket çështjes së Martin Berishës, Union thotë që kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, zotëri Mimri Kasiçi, ka shtuar një kërkesë për një interpelancë me kryeministrin e Republikës Kosovës, që ta ftoi kryeministrin dhe ta kitë interpelancën atë për çështë për mos shkarkimin e zotit Berisha. Ju e dini se tashmë Martin Berisha është involvuar në një aferë, një mega skandal rajonal, një skandal i cili nuk e ka prekë thjesht Republikën e Kosovës, mirë po disa shtete dhe vazhdimi i tina të qëndroj pra të shërbej si ambasadori Republikës Kosovës në Kroaci, e dëmëtën edhe më tuti i mazhën tonë, dhe në anën tjetër Kosova mbetet tajnë e një krimit pas bardhur, pra duke u munduar të ambulej qeveria Republikës Kosovës, kërë Ministri Kurti, për mes imunitetit diplomatik, duke u munduar të ambulej një krim e cili pa dyshim që qytetarët Kosovës ju ka kushtu me 10 miliona euro. Pro taksa të paguara nga buxheti i Kosovës, si dhe nga vetë xhepi nga kushtimet e qytetarëve, nga xhepi i qytetarëve, duke i paguar faturat e shtrejtuara mbi 110% të energjisë elektrike, shtrejtim ky i pabazuar dhe i pamenduar mirë, i cili ju ka konvenuar vetëm besoj kryeministri Kurti dhe zotit Berisha. Nuk arritëm me caktu seancën e re, sepse s'kishte kurum, kjo do duhet normalisht të caktuaj seanca re ditën e ajte, dhe kjo interpelancë vjen në ratë ditës. Mirë po, me qenë se s'kishte korum, atëherë vendosëm që ditën e ajtë do të kemi vazhdime e seancës, ku do të vazhdoj seanca ato ku kam mbetur pra ditën e ajtë, pas dështimit atyre pikave, dhe ditën e ajtë do të vazhdoj pikërisht, ku e kemi, ditën e ajtë, këtë të ajtë do të vazhdoj pikërisht me seancat e pikës ajtës e kaluar, ato ku e kemi lënë. Ndërsa, pyetje tjetër ishin pajisjet, kjo është një, me thonë drejtë, një skandal në vetë. Sepse tashë 2 vite gjysë, prej që u hiqet ky guvend nga kjo mazhoranse, guvendi i Kosovës nuk e ka asnjë statistikë për deputetët e guvendit të Kosovës se si kanë votuar. Pra, ata nuk e dinë, ata e kanë numrin total të votave, administrata e merr numrin total të votave në që kanë kalu ligjet, a janë 62, a janë 65, a janë 80, mirë po, në rase do të na duhesh se si ka votuar një grup parlamentar për një çështje, sot nuk i kemi statistika tila që janë mjaft të dashme. Një demokraci e re parlamentare, mund të imaginoj, me të kalu 10 qindra ligje, marrëveshje ndërkombëtare, dhe mos mi pas evidencën e plotë të emrat, mbi emrat të deputetëve, kush si ka votu, është mjerim, është merë, është katastrofë. Prandaj, mendoj që kjo më së shumti ka konvenu këti pushteti, duke lanë një mjegull, një stuhi, kështu një paqarsi jashtëzakonisht madhe, dhe duke mos marrë asnjë hap për ta rregulluar pra çështjen e votimit elektronik në Kuvendin e Kosovës, që ka funksionuar për 20 vite me radhë, pa pasur të lashe, të 2 vite e gjysë, s'është investuar as në mbrëmbajtje, në asnjë gjë tjetër, prandaj jemi këtu ku jemi.